Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin shtyrjen e vizitës së kryeministit shqiptar në Beograd për në datën 10 nëntor. Përmes një komunikate përshtypje që është publikuar në mediat serbe, ambasada e SBA-s thekson se mbështesin plotësisht vendimin e dy kryeministrave për të mbajtur në një moment të dytë takimin që sjell zgjidhjen e problemeve përmes dialogut. Në vijim të komunikatës që mban emrin e ambasadorit amerikan Stephen P. Stark, thuhet se të dy kryeministrat Rama dhe Vučić janë zotuar që të garantojnë paqen dhe stabilitetin e rajonit të Ballkanit.